10 vjet i kom fitu me punë, me krah, e 5 vjet i kom bo origjinal. Dënimin e kom bo në Burg Shkodrës, e kom bo në Beden Kavajës, Maliq Korçës, tanë kohën. A shofer kom punu masi kom dalë prej burgut, kom shku, kom dalë shofer, edhe kom punu rreth 30 vjet shofer. Kom punu Bulqizë, Tropojnë, Kukësit, e gjithkund. Nuk kom ra në spital, s'e kom leje e deri sot. Në jetë teme, gjithmonë kom bo kështu të lehta, por në spital në jetë teme s'jam kenë. Sa vjeç je? 101. Ashtu dhe. Edhe sot e kësaj dite, kur jam vizitua, nuk kom asnjë smunje të brendshme. Që më ngjallë. Qa nihesh mirë ti si e njeh vetin që ke ardhë 101 vjeç? Unë e njeh vetin vetëm se më ka lonë fuqia se e njeh vetin shumë mirë, ha e fle për bukuri.